Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Arjan Konomi bën postimin e veçantë për Erionin dhe Miketën. Puntata e fundit e përputhen Prime ka qenë një nga pjesët më të bukura të përputhen 3, pasi kemi patur shumë surpriza për çiftin, si dhe dekorimi i brendshëm i studios me një pamje unike. Ndërsa në rrjetin e tij social Instagram, Arjan Konomi opinionisti i përputhen, i cili pati shumë zënka me Miketën deri në ofendime, pati bërë këtë postim urimi për çiftin e sapo deklaruar. Arjan Konomi shkruan, qofshi të lumtur bashk, plotësonon njëri tjetrin me një harmoni të veçantë, ndaj dhe dashuria juaj ka themele të forta dhe sprova të kaluara. Ju faleminderit për fjalët e bukura dhe vlerësimin, që i përfshirë në emocione të lumturisë tuaj, më bë të përlotesha nga gëzimi ashtu si prindi për ata fëmijët e prapë që i kanë plasur shpirtin më shumë. U shprehur Arjani me emocion për çiftin Erion Mikela, të cilët këtë Prime lan përfundimisht përputhen.